kuptojmë deklaratën e Dumanit që ai ose Spaku në formë zyrtare thanë që është keq interpretuar nga media, disa thonë që ka qenë një lapsus, disa thonë që i ka rëshkitur e vërteta gjatë komentit të tij. Afërmendsh që GKKO do të pranojë gjithnjë kërkesat e prokurorisë. A është GKKO-ja e varur nga Spaku, a nuk do duhej që GKKO-ja të ishte mbi Spakun, a nuk do duhej të kishte një piramid, a nuk do duhej që të mos ishim Republika e prokurorëve, siç e quajti në një periudhë kryeministri në një asamble të socialistëve? Më thuaj ti si e kuptove. GKKO-ja nuk është në nënvarësinë e Spakut. Dhe është mirë që kemi disa struktura paralele të pavarura që funksionojnë me qëllim që mos shndrohen abuzive. Afërmendsh që do të ndjekin atë që kërkojnë prokurorët? Unë mendoj që Altin Dumani është duke mbajtur një qëndrim korrekt, po ta vini re lidhen edhe me veprimet. Pra, retorika të cilën përdor kreu i Spakut, por edhe veprimet janë në sinkron. Le të themi në arrestimet që janë kryer në Himar, për fshirë dhe për kryetarin e bashkisë Jorgo Goro, nuk është njoftuar policia e shtetit, por është kryer me njerëzit e prokurorisë, është kryer me stafin e BKHT-s dhe Spakut, dhe nuk është njoftuar policia e shtetit. Me të drejtë, Altin Dumani ngre një shqetësim dhe jo teorik. Mendoj që pas saj pritet një stuhi shumë e fort arrestimesh që lidhen me atë mega operacionin metamorfoza që lidhet me përgjimet në rrjetin enkroçat. Sa rroba, më falni, emrin po, në çetin që përdorej për të cilën prokuroria belge e ka zbardhur dhe ja ka dhënë prokurorisë shqiptare, dhe shumë funksionarë të policisë dhe zyrtarë të lartë dalin që komunikonin me grupet kriminale për këtë gjë, dhe për këtë arsye prokuroria speciale. Mirë, ai ishte një alarm, ë? Ai ishte një alarm për policinë e shtetit. Po unë ndala tek deklarata që u keq kuptua. Te deklarata që u keq kuptua, mendoj që është keq kuptuar nga mediat. Ajo ka qenë si pasojë edhe një bisede që është kryer mes në këtë këshillin e prokurorëve nga antarë të ndryshëm. Janë ngritur shqetësime sepse duhet dini që sot prokurorët kanë kompetencën që mbas kallëzimeve apo denoncimeve apo dhe kryesisht të nisin një çështje penale. Dhe është ngritur shqetësimi që mund të ketë abuzime, domethënë mund të marrin fuqitë plot. Dhe sigurisht që këtu ka qenë debati nëse veprimet e prokurorëve janë të kontrollueshme apo janë të pakontrollueshme, jo politikisht, flitet ligjërisht, me qëllim që mos ketë shkelje të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit, sepse duhet kemi parasysh që ndonjëherë një pushtet i tepërt mund të çojë në cënim të drejtave të njerëzit, në arrestime të parakoshme, në masa represive, masa sigurimi të papërshtatshme. Por fatmirësisht ka GKO, ka gjykatë shkallës parë, ka gjykatë apelit, ka gjykatë lartë, ka gjykatë kushtetuese. Mendoj që vendimet e prokurorëve për fillimin e çështjeve penale apo kërkesat për masë sigurimi, për fshidhje arrestin, ka disa filtra ku mund të kalohen. Dhe fatmirësisht kemi një sistem i cili teorikisht është ngritur mbi nivelet më të larta të standardeve europiane. A aplikohet apo jo? A janë të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët në këtë nivel? Them që jo. Dhe sigurisht nuk mund të jemi se fundit shqiptari jemi. Do të them, nuk mund të jenë shqiptarët në kaq pak vite demokraci, në nivelet e Italisë, Spanjës, Britanisë. Pra ti thua po ecim me një ritëm okay në vitet e fundit. Vitet e fundit janë hapa shumë serioz, janë hapa të cilët janë arritur padyshim me një mbështetje financiare, politike dhe me një presion diplomatik jashtëzakonshëm nga amerikanët. Mendoj që nëse nuk do të ishte gjithë ajo mbështetje amerikane, vështirë se do të ishim në këto nivele. Pse? Kam një argument ja u jap.
këta gjyqtarë dhe prokurorë janë në tërësi. Këta që kanë qenë para 10 vjetësh, 15 vjetësh apo 20. Por? Pra, është bërë përmirësim themelor në themelet e sistemit, mbështetja financiare është jeja zakonshme, imuniteti që është krijuar për ta shumë i fort, mandatet ta fat gjatë janë shumë të rëndësishme, ka një diskutim, pa dyshim që janë të drejta, qoftë zgjatja e mandatit, mendojum, ka të drejtë spaku, qoftë rritja e burimeve njerëzore. Pra, shiko, unë mendoj që e drejta më e madhe, përveç rritjes njerëzore, po personalisht mendoj që shqetësim është fakti që çfarë bëhet me ne mbas 9 vitesh. Se realisht, ata janë duke marrë vendime të rëndësishme. Në rast se mbas 9 vitesh ti je i lirë nga çdo lloj mbrojtje, nga çdo lloj, atëherë kjo të bën ty që gjatë këtyre 9 viteve ti mos jesh i drejtë. Dhe mos harrojmë dhe një gjë tjetër. Politikisht situata mbas 9 vjetësh mund mos jetë kjo që është. Pikërisht pra. Që do të thotë, pas 9 vjetësh teorikisht mund të ndodhë që në pushtet të jenë ata të cilët sot janë armik me Spakun. Kjo do të sillte probleme prokurorëve, të kuptova. Teorikisht flasën. Edhe një herë, unë flas teorikisht. Dhe këta prokurorë duan garanci. Pra këta mund të kenë bërë 4 vjet detyrë dhe tani, i kanë gjelë dhe 5. Thonë, mbas 5 vjetësh, këta të cilët sot ne po i hetojmë dosje, mund të jenë ministra, mund të jenë deputet, mund të jenë shefa policie, mund të jenë kryeministra, çfarë do ndodh me ne? Eksperienca ka treguar që në Shqipëri, gjyqtarët dhe prokurorët e nivelit më të lartë, po ja u them nga kryetar të gjykatës kushtetuese, kryetar gjykatës lartë, ish prokuror të përgjithshëm. Në 90% të rasteve janë rrugëve. Janë pa punë. Në qartë po. Dhe këta e din shumë mirë eksperiencën e kolegëve të tyre dhe duan garancinë sot. Sot që janë në ballë luftës, çaj garancie do kenë për karrierën, për punën, për familjen e tyre, për jetën e tyre mbas 5, 6, 7, qoftë dhe 9 vjetë, se janë djemë të ri. Ata nuk mundet të jetojnë në një vend toksik, kur kanë vetë se armiq, sepse miqt, pas 9 vjetës të i kanë harruar. E qartë, e qartë, po, pa tjetër. Pra do përbalen vetëm me inatet e njerëzve. Spahiu, të uroj fundjavë të mbarë. Falenderoj shumë për bisedën. Gjithashtu, falenderoj shumë për intervistë.